Vrapi sot drejt Urgjinit, një 10 vjetor që mund të shërbej shumë skuadrës. Po, është e vërtet që kemi mund ta quajmë mini fazë për arsye sepse koha e shkurtër që fillon kampionati, ndoshta na kufizon pak për atë, por shpresoj të marrim 100% që ne kërkojmë dhe të kthehemi aty ku kemi qenë, domethënë ta vazhdojmë aty ku kemi qenë me rezultate pozitive. Sa do të shërbej skuadrës kjo fazë përgatitore, duke qenë se ishte i diskutueshme. Atëherë, për çdo ekip është e rëndësishme një fazë e tillë. Por përsa i përket fazës, normalisht duhet dhe shumë përkushtim edhe shumë punë që ne vazhdojmë atë rrugë që kemi nisur. Si prisni dy fazat e tjera? Profesor ka deklaruar që skuadra duhet të ketë 2 fish kujdes. Po, është e vërtet dhe ka plotësisht drejt, sepse tani gara bëhet akoma dhe më vështirë, janë akoma dhe 2 faza tjera që ndoshta mund ta them me plot bindjen që tani fillon vështirësia më e madhe e vllaznisë. Normalisht grupi është i plot, po erdhën dhe përforcime për ne bën mirë, çdo kush e ka derën e hapur te vllaznia, por kjo është vllaznia dhe ne do mundohemi të bëjmë më të mirën. Sot është bashkuar skuadrës edhe Hajdari, zyrtarisht. Mendoni që do të jetë një plus më tepër për alternativat e skuadrës? Unë e thash dhe më përpara, çdo sportist që vjen tek klubi vllaznia normalisht jo i shërben vllaznisë, por në radhë parë i shërben vetes vet edhe pastaj vllaznisë. Normalisht ato që duhet vinë këtu duhet japin jo 100 për 120% që plus dhe shkodranët normalisht janë ato që e ndjen dhe më shumë, jo se ne nuk e ndjem, po është diçka që duhet me e bë për vllaznin. Prisi diçka më tepër përsëri në merkato? Atëherë këto janë kompetencat e klubit, ne thjesht duam sa më shumë shokë, sa më shumë futbollistë. Dhe përderisa mund vinë dhe futbollistë cilësor, pse jo? Dera është e hapur për gjithë. Vrapi duket në formë të mirë sportive, dërgohet edhe në mirësor me vllaznin bëjmë atë spektaklin e goditjen e standardit. Atëherë ajo është ke planet individuale dhe përderisa na ka ngarkuar një gjë të tillë, edhe ne duhet të jemi 100% nga ajo gjë që bëhet. Megjithatë them që ekipi ka plot element edhe besoj që kjo vllazni ndoshta jo këtë vitin tjetër do ketë një tart më të mirë. Është e sigurt vllaznia mesin e tabelës apo shihin ndonjë lloj rreziku për pjesën e mbetur? Atëherë është diçka që është e sigurt vetëm është vetëm vdekja, për tjerat pastaj nuk e di. Duhet ta shikojmë gjatë rrugës. Edhe për kupën po flitet shumë me optimizëm. Duhet ta fillojmë me ndeshjen e parë që kemi me Kuksin dhe më pas kur vi momenti i kupës ndoshta do jemi pra duke folur për kupën. Suksese. Faleminderit. Gjiveli. Faleminderit. Reclamami para el club, ¿eh? Papi telefono allá, por el país equipo. Ja, so,